quhet Valbona Lekovic. Ajo është nënë e tre fëmijëve, dy djemve 10 dhe 8 vjeç dhe një vajze 5 vjeç. Ka braktisur para një viti shtëpin ku jetonte dhe strehohet tek e ëma, sepse shtëpia vjetër ishte rrezikshme për jetesë. Në banesën e vjetër tani jeton vetëm bashkëshorti, por ajo ka një mur të rrëzuar dhe mbushet me ujë sa herë që bie shi. Pa, përshefni vetë, doma është shumë e vjetër, s'ka kushtet mija me jetu këtu. Dhe më thamë para një vjetë, one këtu ku më jetu me të të retë. Të të retë në këtë shpim kanë, dhe me që të kushte, dugari ma përshef kara, edhe gjysa mos i bjera jashin më të kerejt. One pëmija s'muj milan këtu edhin, s'muj me reziku jetën e pëmive pëmi. Në kështu të jam kanë edhe të rume më marë pëmija, në më shkute në mama. Bashkëshorti i Valbonës rua shtëpinë e rënuar. Skamja detyroi të ndahet nga familja. Edhe smundja i pamundson të kryej punë të rënda, por ai punon për të siguruar kafshatën e gojës për fëmijët dhe gruan. Për të ndërtuar shtëpinë, që të kthej familjen nuk ka mundësi. Ata që më së shumti vuan gjithë këtë situatë janë fëmijët. Kan frikë se shtëpia vjetër mund ta zër babain brenda. Si e ke emrin? Edi. Edi cila klasi je? Dhe le pesta. Dhe tu në mësë. Për me hangu dish me babu me në ti. Së me në shpi. Së me në frit. Të më gjithë në diri këtë ujte. Ju kësha lut kush ka mundësi me në ndimu për hëtër këti me fëmijëve më bashkë. Kjo është atë linë. Ata e kanë varur shpresat tek njerëzit bamirës, të cilët mund t'u ndryshojnë gjendjen dhe t'i nxjerrin nga ky ankth.